E kena kall një zjarm, bile unë drejtën me ta thonë, jam e di kum, në flakë në isha kamt, me nxe, si në isha. Baba më thejke, oj bi, thejke mos se u djegë, si në isha flakën që pasi ke qatë që ishin ngrinë kamt për stofti. Vëllai drejtën me ta thonë kur jena mrri atje afër Bllacës, na ka nalë qaty edhe maqedont, aty bike borë ftoftë edhe jena nalë edhe kena kallë një zarm. Bile baba e ka kallë zarmin, se këtë nxemi pak, se ato s'do ishin me na, me na liru, çfarë ti, na blloku. Se ti edhe këto maqedont ma zi se s'do ishin me na, asi me na lanën, e kena kallë një zarm, bile unë drejtën me ta thonë, jam e di kum, në flakë në isha kamt, me nxe, si në isha. Baba më thejke, oj bi, thejke mos se u djegë, si në isha flakën që pasi ke qatë që ishin ngrinë kamt për stofti. Edhe të na mësën e na ndërhenën këto Bllacalit me këto maqedont, Të na na liru. Gati 5 orë kena nejtë qaty në mal, ftoft, bike bura, u grinëm, u grinëm. Kem të maru, po kishin pasën do refugjat, çka mu ishin një një ishin një një qetri, do i hekshin xhamperat, i mshtellshin fëmijt. Për mi mlu, për mi mos mi lanën, mi pshtu njerëzve jetën. Vëllai qikës drejtën me të thonën, A beson se qika non stop hiq pa ndrru. Ja nisi me kajt edhe qaty shumë qika edhe e ko marrën e di me ndrru se na me pelena me ndrru ajo peleni i lagt s'kishe shka me bo një xhamper një sen mo ajo kunata eme me epke ndim e ndrrum qikën e pak u qika u rahatu. Frum qaty te zarmi se baba që e kalli, bile i merrshmi do qebe qështu i mshtellshmi, qebet, por e di mos me mu pak si mu grof, e di, por me nejt pak ma groft, pa i midis të malev, të badihava kall zarm, të apet kne e kallshe, kne heke përmas shpine ftofti. Bile një plak qaty shkon zari zhgrin për stofti, unë i thësha babës tem, kështu më se kanë pa dek edhe kjo i bizar mos mu tutune. Jo be bib këshirë të kese pala pa dek. Ai më duket kish di, kish me që qështu i grin. Kur s'më harrohet. Edhe kur kena shku aty, kena shku te qika mingjës, burrit. Të kena nejtë edhe aty një dy javë ditë. Ku është ajo? Në Shkup ajo. Edhe ata e përshëndes se na ka nderu e na ka prit mirë. Mësëni kur kina shku të na e pata çu te mjeku e kontrollova, tha shumë është e dëm, e di, dëmtume fëmija, tha që, tha edhe e lot. Me kështu në grobia e pata shti në ushqim. Ja bëjsha me valë dhe jepsha, të na zoni pak me morë vetën, pak ma mirë. Mas dy jave kena shku në Tetovë. Edhe aty shkon në shpije pa banushme, po veç ishte që i strehojshin, oj dhe refugjat, kena nejt dy, tre kaqe i shkon. Ka nejt do të Prishtinës, kena pas refugjat Kaçanikët, na që i na kanën. Edhe aty kena nejt, amo drejtën me ta thonë, s'pritsha kur me ardhë momenti me ardhë për Kosovë. Qaq mo s'e di, se s'u rreke. Amo këto të Bllacës shumë i falenderoj me kol delshin ju epshin njerëzve ndihmë çka kanë bo ato ishalla Zoti kumton katon veti i boftë.